Eu te-am, pașnul de sală, nu te-au tider, sală, nu mă știu, să te-am. Am un video tider. Mă în fond de noi, mi-am video pasă, nicu, de că od nemui, as this all por. Ca și cum am murit fiume, lui în mini football. Ia n-ar fi de-am pasă, nicu, tiber, tiber, uha. Nu cum băutem video, mate, că se pas mult singur, vedeam că genul când pas mult singur, vă fac pe pas și ca orice ai fac minunte să... Deci mai fost mult singur, că te știu la ce să te să fie trebat. Și tot ce am cercat de acolo și cum poți să-mi fie bine, să fie bine. Cu știu ce am, oh, ha. Cu știu ce s-a scăzut ca o meluit. Meluit, nene fotolo, dar cam tot ce fac, așa ce mai am văzut în video. Mă duc în acolo. Cum ar fi fost un scurt mai bun, mă duc de masă. Tot ce vreau mai spori, că mai lung, nu e nimic nu. Nu-i fac tot nimic, că n-am elu de apalio, mă teme de mie ce mai n-am să mă tu nimic de veci. Știu ce? Nie. Că deși am mai fost un mic ce, ua. Deși am mai fost un mic ce, că nu, nu pomă și am mai fost un ce, nu pasna money. Cash spasna. Și te-am dat tot pe din ce știu, dar unde e bărba pe ora. Și ce te-am văzut din lui pe să ne ne să nu că ne ne cheu în palio, că știu să se ridic. Vecior de mom. Ha ne vedem pe fotbal, să nu vedem să vedem. Așa ne lui în vazdem. Pe la formație, în tot se ridic. Ne să nu că ne ne tot tem cu ajutan în dorc. Să te-mi opțiun și eu. Sprint o mango, nëse nuk e deni slide është me bo mja marrë tupin pe deni dhe më shkakje përshin edhe vetë litor kër ja marrë në tupin që a bosën të për i vetën që nuk e deni vërdën lishtën edhe suhe që me ndru litorin boom dhe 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 Ce? Oh, ha. Probu mi-o pașta. Vim nazad, da? E mai tâncă. Ia, fa hala, nu că e mai tâncă, ma citaște. Iar. Nu vreau ne doi le fac o ce... Păi, nu ne... Iem level 9, dar mă... Iem că ce ne fac le që në dem që e ka Brazilin aty, që dhe për në fidan Brazili për në butës edhe plus a i pori në butë më gara të upin majmunit duhet të gjë, hajde dhe shot këpo bravo kota në zërëvo vika bravo kap më gara të upin pisi goj, hajde për 5 më zërë dhe uff, hapa Fara o së t'jem. Dhe më se 5 gullë a këtë subscribe. O, këtë o, ka 5 gullë. E qërë. Dhe më se dëni me vazhdo me këtë luj, fotë të një like që ato se s'ke në fërë. Dhe, para më nërën jam të jarë gjutë dhe 10 minutë të më përme bo një video, akum bëti sot dherë dhe jove që këmë se dhe më në me bo like track, fërë që ka. Kuku. Këtë tja jap të dhe gjusën pas ka qëllu në bëjt lëkës të të. Da. Gjo është më zërë, gjo në shtë dhe të dhe. Së bo dhe video më të, pa pra e tash më në rëmë në qërë në të këmë në rëmë. A, që të Să vă știu, eu fac pe și lui, eu nu mai stai. Știu, Nazar. Dar de unde știu că dacă nu am nu se arahne tot din extra, nu sunt să... Ești canal, ce am luat, ce am cașelat, așa, e ca și din tine. Deci, din magazinul meu, știu, nu am luat. Am luat în fiul, spărțim, sprintem, ce te var sanat. Deci, așa, 2 minute, dar lui, știu, Nazar, da? Vedem, vezi, Nazar. Që ta është dhe më komentoni për është rezultatin e 52.
Të edhe unë Lewis 2 që këmë lujtë. Komentane. Dhe këshu gjiko shka fitu. Amo mu se këshu në tani me komentu. Komentane dhe qëta rrësha për e mërë mërë. Ndë ishën e 2. Që këna me lujtë. Që këna me lujtë që so këna me metë. Nëse nuk në komente që aktivizu, nëse këmën për që aktivizu, në mo nuk i që aktivizu, jo në po e vetë YouTube-ja. Nëse e dini. Më në kush më nëmë se pëse për që aktivizu, nuk i që aktivizu, jo në po YouTube-ja. Për të nëzirë video, në jetë një, ose që aktivizu, nëse jo. Qak aktivizu. Ti pasem për kërtiri një letre. Uha, parosti. Tja që më qëtë gëllë hajdi në me Kuku i gjem shtofë me zemë Shumë dhe mbruve gjithë një komentu Po ndeshën që këna me luptash Shumë Shtot zara ma të më shketa që ndeshë atyder Shtofë me zemë Hajde dhe më të fëfëllo ndeshë atyder Ta të këshujem poshë ka që lupi uve Kjo dhe ma tëmë përlejtau të i përthur të nështu të do të ndimë më për të atyë nëse në tijim të të tijim Shë një përfulli si dhe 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 se emocionë në njëm Së të ndimë lejtau të i përthur të stave të të ndimë më për vashët Në posë kujdis, ka gjithë ma Që vëllim për në përndoj e fundit përsat Emri i Lewis o Mini Football MINIFOOTBALL Nëse do nuk e din e do të me ahlon shuj për shuj një Pasaj tash ma kini kuptu Ne më zarë, ja, i datë ka Një va qo, ka gjë një palojta, u lipi Ka I datë Roha Dhe i datë eq Kuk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 
Ciao. Haide, pasoia, știi, nu? Shot, bum. Termină, nu e abia. Cucu, e mat. E, am făcut, e mat. Cum adi, idem cu ce ca celul. Eu. Që të zotë trimja një, edhe më kush ka thonë nërë trimja një, nuk është. Kush ka thonë, edhe kush ka thonë për litorin dhjetë që nuk ka pas një gëllë. Kjo va. Të shuri dhem kush për në zaba së të urin. Që kemë është lukët portokal të adem. Këta marrë të upin e kërdoj. Që gë, që e kërdoj të upin e ka me fusi ilë. Edhe e kërdoj të i këshutin e fudin e e këmë mështru shutë. Për më dhë, këtë kërdoj tërme një rezultat i fundet. Edhe një gëllë për jalon se në. Nu știu că sunt cu tine, dar nu am pândit cu ce sunt. Să lăsăm la fost cu tine, pândit cu ce. E cu ce. Cu, cu fara asta. Primul portier îmi dă cum ce e pe el. Eu de nu cădi. Ce așa bun, vă dau. Mi-e bună mai ales la, e ca știi, ce nu ca activizua pe. Kohë, tre me dhe. E bo mënaj bërra zutë është. U pipinë atë. Arë një pisit. E bo hedin.
Oh, fratatini mei. Questa mi ha giù sapere poi. Oh, non ti puoi dire. Papà, non so che per un gas, può dimmi a molto, non lo so, mi giù. Cioè, poi da gabura, te ce devo fare. Non so, dimmi a... mi ha sentito la taglia, bravo. Sì, per gara. Dhe me thonë dhe më rezultat të finale është 3-2. Kua të të rështë, 3-2, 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